Jam ishte dashur të televizionit First Channel. Jemi këtu në aeroportin Adem Jashari për të realizuar edhe një emision tjetër të Mirë se vjen Allah. Këtu do t'ju urojmë mirëseardhje mërgjimtarëve tanë, të cilët do t'i pyesim se ka po vinë, ka do të shkojnë dhe si kanë planifikuar pushimet e tyre. Dar përshëndetje zotri, ju urojmë mirëseardhje fillimisht, a mundi më prezantu? Po, mirë se u gjejmë, unë quhem Homas Feza. Që 37 vjetë jam përëndim, po në Zvicër, në kantonin Lucernit, ne që këmë marë për pushimin dhe në Lindje. Pe cilit vend janë i këtu në Kosovë? Këtu jam pe fshatit Drenovs, komunës Klinës. Cila ka qenë arsyja pëse keni shku? Po arsyja kanë qenë, kuptohen gjithë arsyja, s'ka më mje vërfnia kanë qenë që kemi shku. Por, kemi shku për pak ku mbetëm atje që 37 vjetë. Qka e mungon ma shumë për i këtu? Pa neve në mungon gjitha. Nam trupin e kem atje, mendin e kem vend lindje. Kjo është gruaja ime Melanie. Nana Barbara dhe gjyshja Rosemary. Kanë ardhur prej direkt prej Liechtenstein. A vini shpash këtu? Është unë normal çdo vit vi. Ama për këtu është e para herë se kem ardhur këtu. Mirë, ju urojmë mirë se ardhi. Welcome. Jemi pra në qytetin e Mitrovicës, këtu kemi ardhë për familjen Aliun nga Mitrovica e cila jeton diku në Gjermani. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Përshëndetje, First Channel, mirë se u zgjetëm, është natësi që na keni pritë prej diaspore, apo më mirë themi për i mërgate, dhe ne shiqojmë këtë kanal, është shumë i shiqueshëm diaspor dhe më mërmenja si mas mendimi temë është numër një, edhe nuk kur e them këtë, nuk po them për vetëm, po me siguri se është numër një, First Channel shikohet në barë, së po them edhe në Kosovë, në Evropë edhe në barë në botën, është i shiqueshëm, mjaft i klikum. Faleminderit, pra me neve në makinë është edhe zonja Raza, e cila është shoqja e zotit Fadel. Mirë se erdhe Raz. Mirë se u gjetëm, faleminderit për mikpritjen që neni dalë në keni pritë. Jena orë në Kosovë, pe Gjermonie. Pra, na do të shkojmë tash se shpejtit e shpia, banesa, ose ku vjen Fadili këtu në Kosovë. Miru pafshim pas pak. Përshëndetje miqt e First Channel, jemi në qytetin e bukur të Mitrovicës, kemi ardhur këtu për emisionin Mirë se vjen o vla, emisioni përkrahur nga Ministria e Diasporës. Kemi ardhur te familja Aliu këtu në Mitrovicë, ta shofim se çka na pret atje. Lule, vishku, bole, haj, beris, ka.
jemi në familjen Aliu këtu në Mitrovic. Pra jemi me Fadilin dhe me Razën nga Gjermania. Fadil, mirë se erdhën këtu. Mirë se gjeta, ndigon, edhe gjithë stafin juaj, kemi në juaj. Më vjen shumë mirë për mikpritjen tuaj që keni ndonë në menaprit dhe vërtet është një knasi, sepse një televizion si kështë që është First Channel, është knasi me dalë mikprit gjitha, jo vetëm familjen time, po edhe familje tjera që kam prit, vërtet është një knasi e madhe, nuk kam fjalla po si të shprehem më mirë, mjë po them se në First Channel vërtet është një kanal numër një, nuk e them këtë kotë, sepse vërtet është numër një, ka programe Shqip 100%, shumë programet mira, lojme, sport, humor, këngë, sidomos, gjitha i ka, vërtet javlin që First Channel të shqyqohet, jo vetëm Kosovë, po në Evropë, në barë botën. Oshtë një dritare vetëme ku ne mund të shprejemi lirisht mendimit tona, dhe oshtë me këtë kanal një shumë ndimi, shumë ofër familjes, shumë ofër vendindjes, vërtet javlin këtë kanal të shqyqohim. Faleminderit zoti Fadil për fjalët e bukura. Këtu pranë meje është edhe zonja Raza. Mirë se u gjetëm Antigon. Faleminderit për mikpritjen që ne dalëm na prit. Shumë faleminderit për juve që pe Gjermanisë na ardhën në Kosovë. Mirë se keni ardhur në Kosovë. Kosova është vendindja juaj. Këtu me neve në shtëpinë e Fadilit, pranë në banesën e tij këtu në Mitrovic, janë edhe familjarët e tjerë, është motra Nagjie. Jam motra e madhe e vllaut, Fadel, kam dëgju që vinë sot, kam ardhur në pritje, jemi të kënaqura shumë që e pritëm vllaun, është një ndër vllazrit më të bukur në botë, ta quja me qenë se kam edhe tjetërin, por në vllazdi nuk rastohet asgjë. Edhe faleminderit për juve që keni ardhur. Faleminderit shumë, kemi edhe motra tjera. Po, unë jam motra Sanije, do të thotë motra e tretë Fadilit edhe Samiut. Shumë kemi pritë sot një knaqësi të madhe që kemi ditë që vinë vllau me kunatën. Jemi shumë të gëzuar edhe ju faleminderit shumë që keni gjithë kohë me ardhë më na bo këtë incizim. Ju falenderojmë shumë. Motra tjetër e cila vjen poshtu nga Gjermania. Mirë se erdhët edhe ju zonjë. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për mikpritje. Nga keni ardhë ju? Jemi nga rrethina e Bajernit, komunë. Nga Gjermania, rrethin të Augsburgët. Kësaj radhe është bi këtu në shpinë e vllaut, mirë po na do të vi me siguri ta vizitojmë edhe shpinë e juaj atje ku jetoni ju në Kosovë. Në Novoselë të Maxhunit jetojmë, me familje, i kemi atje vjehrin, konet, konatat, gjithë. Unë jam Samiho, vllau i Fadilit, parapërsisht jemi 4 motra, dhe vllazën, unë jam 5 fëmijë më i vogli. Unë ju shprehi, mas pare falenderimet të përzemër ta që keni gjithë ku me orë me bë këtë program, po e falenderoj vlaun që ka gjithë ku me orë me na vizitue, kështu që i dëshirojmë çdo të mirë në pushim, ju falenderit. Falenderit edhe juve, po është faleminderit për juve që keni gjithë ku spore me na respektu, mu si kuna që kam, Fadilin, unë mas pare që moj shumë, që është vllau i burrit edhe familjen e tyne personalisht, që jam antare familjes tyne edhe jam e kënaqshme që keni gjithë kohë për kunatën tim. Mjep këtë rast, shumë faleminderit. Fadil, kur e ke lënë Kosovën? Kosovën e kam lënë saktësisht me datën 14 nëntor 1994, si shumica shqiptarëve, edhe unë e dola, me qenë se të gjitha rrugët na mbyllën, punësimi ishte i pamundur për ne, si jove për mu, po për gjithë shqiptarët, pa dashje, pa dëshirën time, mund ashtë me marë rrugën e Gërbetit, po thajmë dhe njerë pa dëshirë, dhe këtu lash babën, nënën, motrat, po thajmë dhe njerë vetëm për kushte, jo për njës, nuk isha thonë për një tesë më të mirë, mi po për një tesë, për një existencë, me qenë se tu po thajmë dhe njerë në omilë në gjitha rrugët. Unë kam kryshkull në mesme, kam vitin e gjusë në 22 vite, mi po të posimi shumë shumë vështirë me ardhë dhe u ngushtu puna, kushtet e prezistencë gjithë një meherë ngushtuashin, pra ndaj, me pa dashë, po dhe më pa dëshirën tonë, shkumë në Gërbet, i lashë babën nanën, paskesisht nanën nuk e kam morë një jetë, që 6 vite o vonë. Babën e këmë edhe atë janë në gjendit vështirë, Gërbeti i ka këtu, po a themë jo me dëshirë këna dalë, po në kanë në imponuë në
Për shka kushtë. Kone ke marrë me veti kur i shku në Gjermani? Ka qenë bashkëshortja ime Roza dhe të fëmijët Lindita, Labinoti, Jehona, Antigona. Tash dyjat janë të martume, dy vajzat i kam të martume në Gjermani. Dhe do më thonë kam dojnë veti gjashti në Gjermani. Me juve ka qenë edhe bashkëshortja edhe 4 fëmijë. Rozë, si e ki lënë Kosovë? Kosovën e kom lënë kërë jëmë shkullë, kërë nga dojnë gërbetin në shkullë, kom lënë familjen të dë prindë, mamën në babën, si kam asë të jamën. Bjerën për dhejtë. Po ashtu edhe motra Sania do të na flas për emocionet e veta për largimin. Zonjë, si e përjetut ju largimin e Fadilit nga familja? Them drejtën, Antigona ishte shumë shtjera. Në atë kohë kom pas 19 gjallë. E ka pas për jetime tepër të ndoja. Edhe na kemi fillu të qajmë, edhe ma tepër për shkak saj, po kur e kemi parë që e ka pas me emocionet e mdoja. Edhe fëmija e vlotë, kur i ndoljë, a beson e Antigon u kapshin për mure, se nuk deshin më njës. Unë në momentin e ndarës me vlonë të Fadilin e kom di te për pështirë, sepse unë jam prej thmive maj vogli, edhe mu më ka duf me qëndruhe në Kosovë, dërsa vlonë me bashkëshortën e ti edhe me thmi me i përshëndet, me urue fatë të mbarë në mërgim, për të cilin as vlau e as ne nuk e kemi ditë se ku po shkon apo si do të kalojnë në mërgim. Kështu që kemi pas edhe ne emocione se si do të kalojnë në mërgim. Po, fati ka desh që për një kohë shumë shkurt i ka pri fati, ka qëndru të motra, edhe kështu që për një kohë shumë shkurt i ka vitu letrat, edhe sot i ka të gjitha të mirat. Kështu që shpresojmë që mirë do të kaloj. Dhe motra Sania do të na flas për emocionet e veta për largimin e Fadilit. Unë me tregu drejten, kam pas shumë emocione kur kanë dalë, se është vështirë, milion vendin, milion prindet, milion vllaznit, milion motrat, për kushtet e kanë bërë të veten, edhe o desht me dalë, se nuk është vështirë milion gjithë familjen apo vend lindjen tonë me shku në gërbet, se gërbetin nuk është i mirë për asken, është shumë i vështirë. Unë i kam 2 fëmijë në gërbet, shumë gërbeti është i vështirë. Faleminderit, e kemi edhe motrën e cila faktikisht ka qenë ajo një koçera edhe ajo që i ka prit familjen Aliu në Gjermani. Zonjë, ju kur jeni largu? Unë nga Kosova jemi dalë me burrën e Kremen dhe djalin Uranin. Në vitin 1990, për tash atje është fest, Vajnahti, pak para vitit 3, kemi dalë atje. Fadilin e kena prit me gzim, se kam qenë vetëmja, këta të gjithë kajtën, jenë emocionu, po unë e kom prit me gzim, se jem kam vetën atje, veç me burë dhe me djallë, ma mas një vitin e se djallën tjetër e kem pas, dy djemi kem, kemi dalë me prit, vlaun, me bashkëshortën e në fëmin, jemi kam pak të gzumë, Kanë në një javë dhe i kënë një që një hajnë, po kanë pas fatë, kanë fitu letrat. Kësa i dhome sot i mungon edhe një person tjetër, është edhe një motër e cila po ashtu gjindet në gërbet. Dhe të në flitë një pak për te. Motra që në mungon për momentin, nuk është prezent të këto, që u të Elheme Mehmeti, jetë në Suedi, bashkë me bashkëshortin, dhe vojzën e vetë të vetë me qeka. E përshëndesim shumë, për na mungon Elheme. Fadil, në Gjermani me qka merëni edhe se e kaloni kohën lirë? Unë në Gjermani punoj, në më thonë një fabrikë, punoj me mirë me paketim në qokoladave, është qëmë të masë alqeve paketojmë, është një punë e letë në fabrikë, dhe jashta punës, orën e lirë, jam sportist, mirë me futbol, edhe të në Kosovë kam njue futbol në gjithmonë, kam njue në një të Kosovës për akumulatorin, më njue në sportistën të në Kosovë Mitrovica, po edhe atje kom vazhduhe në një klub gjerman,
Kam fillu e, më ka marrë një shqiptar tash, është gjëna mësme e përmene, jam e bistu më lënitori Lapit, më ka pasi luj dhe, tha pa dinë, tha kom një klub, apo vjen. Shkova ty, a i mas 2-3 vite një të mbashk, e ndroj vendbanimin, qa kom bërë ndigonë në një shqiptar, 2-3 tash, i kom bërë 3-4 me shqiptar. E kemi bërë një ekip, jashtëzakonisht mirë, djenë moshat mirë, ka njën 5-6 liga më nalë. Mirë po, fjallës ime i kanë besue, me qenë se financiresh nuk kanë marë, nuk kanë financue, po njën 5-6 liga më nalë, hajde, bojmë një klub shqiptar, në Gjerman, po shumicë shqiptar, 90%. Më kanë dëzue që 2 vite na e dinin ndoshta jemi në vend parë, është një qështë një mjahtë e mirë, jemi të integrum, na dojnë edhe klub, edhe zgjith, që edhe kemi marë laudata, mirë njohje, është në si lujnë futbol, pas lujnë biseda, ndo një lanë gjepim të edhe shkepin e përshpia, është vërtet knasi dhe nëse... Dhe thënë, është klub i cili përmban 13 shqiptarë më rëna vetit, është klub Gjerman, mirë po ju luni në të farë ligja atje? Ne lujnë me antikun në një ligë, është ligë e ullit, ligë e qarkut, mirë po javlin është një thashtë një është knasi, është ligë shumë ullit, mirë po ndeshit në kampionale, tamos... Edhe ju jeni vendin e parë? Po, antigon, nëse 2 vite e kemi veni borë dhe të bënë shumë, unë e kisha pas dëshirë, si kur dharë zotë që betë një ndeshje, apo dy ndeshje ta sigurujmë veni borë, edhe më ardhë atë janë gjamurimin e në qizue, kisha pas dëshirë e ime plakët është kjo, dhe ma mërmendi se që kam pilluve 2 loj, 2 pitore i kanë, edhe pa muë, se jënë një tartë mirë, po themë, jënë gjithë një tartë mirë, nuk ndihë për shemë se mungon një Fadel, ose një tjetër, jënë edhe shumë një tarë të mirë, dy fitore i kanë, më mërmeni që edhe këtë vit do të marrë me në parë, dhe kryetarën e ka premtue që nëse njëherë marrë me në parë, atëherë automatikisht në shkojnë një ligë më naltë, edhe ekipi parë më bjenë poshtë, se jemi më të mirë sa ta dhe vërtet po dhe më shnasi. Mirë, shumë suksesit, dhe më thonë, kjo është një gjatë të cilë të jo e bani bashkë me shqiptarë tjerë në Gjermani. Me thuaj, sa jeni të organizumë si mërgatë atje, ose si minoritetë? Po, antigone, në jetë si të mërgatë, jemi mjaftë mire të organizum, të integrum, të adaptum, punojmë, thamë, është një shtetë shumë e vogël, Bykeburg, Peceku është Bykeburg, ofënë Mindenit, është pak maj madhë, jemi të integrum, është një shumë e mirë dhe gjithë jemi dikun ofër 30 familje shqiptare. Gjithë punojmë, antigone, gjithë punojmë, është në si, asë një nuk e ki që së punanë. Punojmë të gjithë. Se bashku sa takoheni edhe sa kaloni kohën me njëri tjetrin shqiptarët në Gjermani? A keni klube, a keni vende ku takoheni, si bashkëpunoni? Po, antigona ne takohemi shumë shpesh, dhe më thonë pas pune, normal, dalmi. Kemi pasë në Minden, 2-3 klube, mi për tash edhe ato jenë shumë, nuk e di pse ku është shkaku, mi për ne kemi një vend ku takohemi në Bykeburg atje, dhe biseda, loj, humbëm ku, e të premëtër, kemi futbol, dilë futbol, dhe aty një kohë gjatën me futbol, po edhe kur nuk kemi futbol, e kemi vend të caktuar në qytet, ta kohëmi ndo një birë, ndo një shka dhe vërtet. Cilat janë bisedet e juja të rëndom, da besoj që gjithmonë flitni vetëm për Kosovën? Po, pikrisht ashtu antigone, gjithmonë kur të buhemi, fjallëja parë, biseda parë është përvendindje, si ke familje, si ka njën, apullin në telefon, qysh janë, tek janë, krejt, edhe kur do me shkum poshim, ku aposhime, kur është, kur po shkën ti, këtu jenë bisedat që ne zakonisht mësë shumë të e bojmë për vendimin tonë. A ke investu këto në Kosovë dhe që ke kriju këto? Antigon, të ndrejtëm të nuk kom edhe qash investu shumë, jam këtë banes të, jo edhe që... A me ndoni nejherë mu këthy në Kosovë me ardhë këtë mejtu? Mirë antigona, ne gjithmonë në thashë jemi atje vetëm fizikisht, por mendi me shpirt jemi këtu, mirë për tash të në të drejten, në akom o fëmija, dy vajzën martue, dy nipa i kom atje që më ka marë malë shumë për një njësën e lërjuarin, si kom po që dy mujtë ditë, dhe edhe si kur të deshë në këthejmë, po me ndoj një kohë kër jemi në penzion, me së rritë se do të kalujmë një kohë ma gjatë tu, do të rrimë më shumë, mirë për në këthyje, po thash, tash rrethonat, kushe tjera në kanë imponu që vërtet për më këthy ndë njëherë për gjithë. Do të flasë pak me zonjën Raz. Raz, sa ke pas vështirë ti më gjinë në Gjermani? Antigona, të thëmë drejten, kom pas vështirë shumë, kom pas 4.000 në vogël, kërë më dollë piktuhit, po në tjetër anone kom pas një letëse, më dollë ku nota me dhondre në kanë pritë, kena ne dy javë ato, edhe në kanë vetë cilin vend do jo, na ju që i mjë lajmërujmë, ka qenë dikon 600 km larg pjatuit, në kanë morë, në kanë qënë, në qatë me thonë, hajmi, kanë thonë, së përishysh me i thonë,
Kena najtë ato një mujtë ditë, mas një mujtë ditë e kena morë letrat, do me thonë letë qëndrimin e kena morë Gjermonisë, po ajo konë një lojë se për dy vjeqarë. Ta shi kena në shtetësinë Gjermone, mirë, antigunas, mirë, po në atë ku konë shumë shtirti, konë posë minë shumë dvogël, maj modhi u konë 5 vjetë e të pushtë, gjosht me të vërtitë, gjosht e të pushtë. A ki posë mollë atë ditë të parë? Qështë këmë posë mollë, këmë posë mollë e zime ta përshkru, zime ta përshkru, veç kërë më kanë thonë, usë të mbarë e ndolë me na për cilë, këmë i ditë një kohë shumë e gjatë, më ka përkujtu, më ka nejtë gjithë në përmenë, po përbëjka gjithë kënë, ku që këshë dhëtë më adaptu me qatasë. Fëmijët janë adaptu, janë regullu, vajzat janë martu, djemë të presë në latë që të martohen, punojnë. Ti a ke punu gjatë këne viteve në Gjermani? Po, Antigona, fëmija janë adaptu, janë shku në maspare, dëtë nëjtë janë shku në shkollë, dytë voglat janë shku në kindergarde, në qerë dhe me të vërtet. Mirë, unë e po, pesë jëmë shku vetëm në vetë s'kom punu, mas një vite gjithë kom punu dhe halojëm të punu, me njërë të regullë punojna, mirë. Po, një kësha lutë, rinisë, generata aftreja, mos dalin, që ishë janë dalë që të kohën e fundit, a zilë me lypë se nuk ka korgjë. Ato veç po mashtrohen, se krejt prapë kanë me këthy të rrek në Kosovë, po me gjithë një mënyrë, djemët mu martu me vojzat Kosovës, vojzat mu martu me djemët Kosovarë, si me kanë mënyrë të regullët, e jo kështë që ishë po dalin, aja shumë e vështirë, është për prind që i leon ka, për familje që i leon ka, edhe për ata se vinë në Gjermani, është shumë shtirë. Zdin ku rrinë, zdi ku shkojnë, zdi që adaptohen me ato kushte. Razë, tash jemi në familjen tane të burrit, në familjen, po mirë, po me familjen tane nga je bi, që ka ndodhë? E i ke këto, apo në grupet? Familja ime, janë këto në fshatirës Zhabarë, kur kom dollu në piktuit, jom doll e vetë mjane e para për familjes tonë, i kom lënë babën, nonën, motrat, vllaznin krejt mas meje, ka doll edhe një motër në Amerikë, një ka shku në Suedi, një ka shku në Angli, edhe dy vllazni kanë ardhur onë në Gjermani, ata i kom marrë me të vërtetën onë, me kushtet e mia që shku mujtë, i kom afru nga të vete, babën e nonën si kam mas njënën, këta këto mirë janë, dy vllazën i kam Kosovë, kunata, fëmin e vllaznev, edhe i kam tri motra në Kosovë. Kur vjen këto, për çka ki mas shumë t'i malë? Antigona, mas shumë t'i për nonën mërzit në për familje, kur të vjen. Shumë mërzit. Vi, për para, kur jo marrë, një atë nasë me më rrimë shku. Ta është bo, gjybëtit për pakiso më rrmatë me shku. Në dhome, ku më ka dhejkë nonë, kur në ki. Kur, asë në herë nuk hinë të thonë. Kjo është mave ku, mave ku, kurve. Në ka mare, mare shumë për njërgen. Tu leve në gjulli e puti doken. Fadil, ty për shkatë normali këtu? Ma një gotë në drejtën mu e normali për vendinje. Natyrisht se të cekë, se të cekë dhe bashkohet ja Raza, më shumë të normal që për prind, unë e cekë dhe njerë nërë nuk e mojë, më njetë, ka vëdhe ka 6 vite, pas prindve vinë babën e këmë, thashtë një gjenë vështirë, me shumë dëshirë, ta pata me dollë të babë biletot e valja mala, pa të pata shumë dëshirë, po në gjenë të vështirë, është shënësorë, është smutë, e nuk mund të marr për dhëm, e pastaj pasrë me mali për të gjitha. Më mërë mali për shëshni, për fare fes, më shpej me një fjallë ma populloj që vërtet neve gërbeqarë në mërë mali për një thera, për spëdi që shmo për gjithë shka në mërë mali. Ne jemi andigohen vetëm me trupë, më thonë, fizikisht një me tjese, me mendje me shpijës, gjithmonë jemi në Kosovë dhe po them, jemi shumë të përmallum, gjithmonë jemi të mërzitshëm, po them, po pa dëshirën tonë kemi dalë, jemi mbetur atje, u bën shumë vite, do bën më shumë edhe shumë tjera vite.
Na më mali për Kosovë gjithmonë. Ditën e po një ditë më pas, por shumë një javë, më një herë mendojmë çysh më ardhën në Kosovë, me pa familjen, fare fisë, shoqënin, gjitha. Sa jeni të kënaqur me këtë çka gjeni në Kosovë? Vit pas viti po veni, Kosova po ndryshon, sa jeni të kënaqur me ndryshimet e pas luftës këtu? Po, natyrisht me pavarësimin e Kosovës, gjërat mund të themi se janë duke shkuar nga dalje, mirë po pozitivisht, si çdo shtetë që ka pas luftë, normal që gjërat të vinë nga dalje, është duke u rregullue, ma më mene që edhe këtu në Kosovë, gjërat dhe të rregullohen me kalimin e kohës. Roz, sa e përcjellni, sa e mirë mbani traditën shqiptare atje në Gjermani, a i përcjellni traditën të cilën e keni pas këtu, si për shembull çaji, ushqimi tradicional, nejat, a jeni të organizuar atje edhe a i përcjellni traditat? Po, Antigona, krejt bohëm shoqënia bashk, pim çaj, me bajram, me krejt qysh i kena pas festa tu na këto, edhe atje krejt i dojmi, i këqyrëm, krejt shumë mirë, bojna, asë njës nga mungan, kur gjë. Po dhe festat gjermane, kanë që fëmija me dalë, me i festu edhe ato, do me thonë si ju përmbahëm të dyjavë, edhe festavë gjermane, po edhe festavë tuna, se fëmija kanë shku shumë të vogel, tanë i thyrën shoqënia, dalën edhe tanë festavë gjermane, po edhe na festavë tuna, po gjithsesi i dojna qysh, sikur këto me konë, sikur atje, vese e kena një mërzi, do me honë kërë vjen bajrame, ma shumë hona bok të kojt, se tu i thonë dikuj urime festavë e bajramet. Vitin e ri që ashtë, gjdo fes që të kena, na ma shumë e për cilu me latë se me busqeshje. Po, zonja Raza, më nënë të këthet në Kosovë në herë? Antiguna me të thonë të vërtejten, une isha këthy, po mas i kam 4.000 në Gjermoni, nuk muna më këthy, 4.000 do të me najtë atje. I kam 2 që i ka të martu me, kam djallin se du shumë, e të falaj bëj shumë djallit, e lindes, e Jehunës dhe Antigonës dhe Nipav, Leonisit e Lirionit dhe Nurve, dritonit e Visarit, me gjithë se i ka dhe prind, dritoni atje për vizit i kanë shku në Gjermani, edhe ata i përshëndes shumë, e përshëndet kanë shumë, për momentin së di që më të thonë Antigonës, ma mërmenja, se i mund në milion fëmin atje, e më këty vetë ka. Për Nipat, mesat edhe për të ardhme në Kosovës, a ke frikë që asimilohani? Të them të drejtën, Antigonë, unë po flasë vetëm edhe nëse më lejon ndërhyrje si pari ku përshëndeta, e di që fëmija nuk më idhnojnë, po gabinotin nuk e përmena dhe vajza që kam atje linditin e Antigonë i hune i përshëndetë për zemësështë, dhe me thonë një pat, saj përket, saj pytjes tjetër cila ke për asimilim. Antigonë duhet punuar shumë, prindet duhet me punuar shumë që fëmija mos të asimilohen. Unë në aspektin tim profesional, po thëmë, edhe për veti, personisht, po thëmë se kam punu shumë me fëmi, dhe vërtetë, unë fatkesisht që nuk i kam fëmi këtu, mirë po nuk i kam në që të asimilion edhe nuk do leje asnjë, do të punoj shumë, do të punoj një angazhim të pashoshme, punë të palashme, deri më tanë, ja kam arritë qëllimit, mirë po edhe me nipat mi nuk besoj, mirë po gjeronë të pak ma thira, nuk mund të them një ndoni mendim, me nipat mi do të punoj vajza ime, babi vet, une për fëmijët mi nuk kom lejue, kam qenë shumë, dështë edhe rigoroz, shumë po, ja kam arrit qëllimit. Me atë mundësit e mija, ja kam arrit qëllimit dhe vërtet, shpëtish, flasim e gjunë dhe nuk i kom lënë të asimiluan. Jemi këtu me zonjën Drit, motrën e Fadilit, e cila po ashtu jeton në Bajern të Gjermanisë. Si jetoni në Bajern me kanë jetoni atje? Unë jetoj me bashkëshorët e në Kremën dhe i kam dhe djemë Uranin dhe Leonardin, i përshëndes shumë, jam ardhë në dje. Mirë shumë, atje punon apo? Punoj se motër medicinale në spital, burri ashtë punon sekurit, ashtë djemë edhe djali i madhë ashtë sekurit, ndërsa i vogli ka qenë 4 vjetë ushtarë, në tashë ka ndërprej, punë është në fakultet i regjistrum, mirë i kemë punë, mirë po kalojmë, të gjithë punojmë. Këtu në Kosovë vini në shpinë juaj, apo ku? Në Kosovë, në momentin jam orë të baba, se para 2 muajve kam qenë, por për
shkak babës se është pak pa qef, ka marrë dhapet, është sa është gjallë, edhe një hera, po dy hera, dasht edhe nësë ku me ditë savesh, thasht e kremi më qaj, thasht ka thasht të babë jetë, të shë. Për çka të mërë mëllin Kosovë? Kosovë mërë mëllin për gjithë shka, se prendë në heri kemë, familjen, muetrat, vlonë, për gjithë shka në mërë mëllin Kosovë. Faleminderit. Për fundin e këtij emisioni sot Fadeli ku do të na dërgosh, ku ke qejf më ardhmë më shumë ti këtu në Kosovë? Po, ndikon në dëshirën ime plakët është pas këtyre viteve në Gërbet, kisha pas shumë dëshirë me shku drejt te Ibri, atje se vërtet faktikisht vetë Mitrovica është ndarë në dy pjesë, matonure më thonë janë serbët dhe ne pas 16 viteve nuk kemi gjahë sa ndështë ashkojmi, po nuk ka siguri, nuk ka asë gjahë. Kësha pas shumë dëshirë me shku drejt te Ibri edhe pak më shetit aty për buzibrit e pa Ibrin, se dhe vërtet në ka marrë malë dhe me gjithë dëshirë kësha shku atje me shetit pak me buzibrit. Shkojmë te Ibri?